Alije, i pa presion. Vina ta o bishe, me hërop shpijet vin. Do shumë shpejt. Banana modër. Vëllezërit Bakaj janë përfshirë në një incident të dhunshëm, ku sipas burimeve kanë ushtruar dhunë fizike ndaj tiktokerit të njohur me pseudonimin Fire në prani të bashkëshortes së tij. Ngjarja dyshohet se ka ndodhur në një ambient publik dhe ka shkaktuar reagime të shumta në rrjetet sociale. Sipas dëshmive paraprake, konflikti ka nisur pas një përplasjeje verbale, e cila më pas ka përshkallëzuar në dhunë fizike. Bashkëshortja e tiktokerit ka qenë e pranishme gjatë gjithë incidentit, duke e bërë situatën edhe më të nëndë nga anët psikologjike. Policia ka nisur verifikimet për zbardhjen e plot të rrethanave dhe pritet që palët të merren në pyetje. Deri në këto momente, nuk ka një reagim zyrtar nga vëllezërit Bakaj, ndërsa Fire ka kërkuar drejtësi përmes organeve kompetente. Hetimet vijojnë. Rëp qimi. A se s'ka gjo me bade. A se s'ka gjo me bade, që s'o, hajde. Aj u qif sha modrat. Jo, që kje? Kush? Jo, më s'ka gjo. Harim, hajse më zina të shtet, hajde.